Tic-tac. Unë jam Armand Morina dhe ju do të ndiqni një intervjistën time për 60 sekonda në prive. A beson dashuri? Po normalisht mes me thun dashuri si shabu aktor. Kush është aktorit fëna kohrave për ty? Charlie Chaplin është legenda. Gabime maj madh njët? Besimi të pruar që kam të njerëzit. Qka është për ty tradhia? Tradhia është një gjë që i ka krijuar bukur shumë popullin shqiptar. Kush është dorë si pas teje me udhëhet qeverinë e re të Kosovës? I ri, i edukuar në Evropë, properëndimor, nën moshën 40 vjeçare. A kështë luajtë role në seriale turke? Normalisht, sepse unë jam aktor dhe nuk kam paragjykime ndaj asnjë populli. Çka cilëson seksin vetën? Unë jam vetë seksi. A ke menuar për miell flokt? Pa, disa kolege kishin miell, ju kishin bën kvalitet, po tut na mos më humb karakterin se jam pak shumë specifik me këta flokë. Kur të ke dal jashtë, të kam thonë gjinja që je aziatik. Normalisht që ne kemi gjene nga regjimi otoman shumë vjeçare. E shoma më e madhe? Unë e shoj shumë, po jo në publik. Marrëdhënia fundit seksuale? Po, ka kaluar një muaj. Sa të zgjat një marrëdhënie seksuale, prej nishit deri në 10? Prej nishit deri në 10 e para normalisht që zgat deri në 3, nishit deri në 3. Tik tak tik tak tik tak.